Reforma zgjedhore në Shqipëri ka marrë vëmendje në qarqet politike dhe ato ndërkombëtare, në një kohë kur opozita e bashkuar ka djegur mandatet dhe kërkon zgjedhjet parakoshme dhe kur kushteve të Bashkimit Evropian për çeljen e negociatave i shtohet edhe kjo reformë. Aktualisht Komisioni Bipartizan vijon punën për reformën zgjedhore në parlament mes shumicës dhe opozitës parlamentare, ndërsa opozita jashtë parlamentit ende nuk e ka zënë vendin e saj në këtë komision dhe vizionin e shprehur në një tryezë të thirrur nga OSBE-ja për këtë qëllim. Dhe vizioni ynë përfshin ngritjen e një forumi të përshtatshëm në cilin mund të diskutohen me vërtetësi dhe me sinqeritet gjithë problematikat që lidhen në procesin zgjedhor në Shqipëri. Partnerët cilët kemi propozuar që të jenë OSBE Odiri, përfaqësi nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe nga Bashkimi Evropian. Kemi propozuar të ketë një përfaqësim të barabartë dhe të balancuar midis përfaqësuesve të parlamentit monokratik të vendit dhe përfaqësuesve të opozitës së bashkuar. I cannot speak for our US or EU partners. Nuk mund të flas në emër të partnerëve tanë të Shteteve të Bashkuara të Amerikës apo të Bashkimit Evropian. Komisioni i posaçëm i ka bërë ftesë Partisë Demokratike, por nëse ata nuk duan të marrin pjesë në komision, unë do t'i nxitja të jepni kontributin e tyre në diskutime. Nëse Partia Demokratike dëshiron ta bëjë këtë në një format tjetër, ne do të ishim të gatshëm t'i ndihmonim. Por, sa i takon vendim marjes, kushtetuta juaj e përcakton shumë qartë. Duhet shumicë e cilësuar në parlament. You need a qualified majority in parliament. Komiteti ndërkombëtar ka provuar që ka të gjitha mundësitë të bëjë dhe banditët të votojnë për reformën drejtësi. Kështu që nuk shoh asnjë pengesë reale nëse ka një përkushtim real për një reformë reale, jo për t'i hedhur hi syve. Strukturën ndërkombëtare, ndërmjetës ndërkombëtare dhe përkthyes në gjuhën huaj për të marrë vesh me shqiptarëve, unë për veten time nuk kam për të pranuar asnjë. Nuk mundet që partitë jashtë parlamentit të anashkalojnë institucionet. Në fund të ditës çfarë do lloj marrëveshje do kalojnë në kuvend dhe do i duhen votat e opozitës pra këto 38 vota. Por një prej çështjeve të nxehta që krijon ndasi lidhet me ndryshimin e sistemit zgjedhor, kërkuar nga opozita në parlament, por që dy partitë e mëdha, të cilat e miratuan sistemin proporcional rajonal 11 vjet më parë, nuk e kanë në agjend ndryshimin. Të paturit një sistem i cili është proporcional, kombëtar, me listat e hapura, që do ishte më konkurues dhe do kërkonte kandidatë më të pavarur dhe më të mirë dhe më përfaqësues ndaj popullit. Kjo çështje kërkon debat më të gjerë, do mendime nga më të ndryshme dhe do një konsensus më të gjerë nga të gjithë aktorët politik. Problematika që lidhen përgjithësi me çështjen e sistemit zgjedhor nuk figurojnë askund në raportet e OSBE Odir. Qëndrimi i Partisë Demokratike lidhur me përshtatshmërinë ose jo të sistemit aktual do të kristalizohet dhe do të formalizohet nga forumet më të larta drejtuese të partisë. Dhe këtu palët ndahen pasi opozita në parlament kërkon me insistim që ndryshimi i sistemit zgjedhor të bashkëngjitet rekomandimeve të OSBE Odirit të parashikuara për të miratuar nga Komisioni Bipartizan deri në fund të dhjetorit të këtij viti dhe shumica e vetme nuk arrin 84 votat e mjaftueshme për miratimin e reformës. Sigurisht nuk mund të jetë shqetësimi im primar llogarira që lidhen me votat, numrin e votave të përshtatshëm ose të mjaftueshëm për ta miratuar në parlament. Por ne është i rëndësishëm që produkti që do të dalë nga një reformë zgjedhore e vërtetë jetë një produkt i vërtetë. Ne nuk do aplikojmë asnjëherë votën tonë në momentin që sistemi nuk është pjesë e bisedës apo tryezës. E vërtet që ata kanë artikuluar me forcë që sistemin e kërkojnë si çështjen e parë që duhet adresuar, por mendoj që ata duhet i thrasin konsciencës së tyre kombëtare përballë disa proceseve të rëndësishme që ka Shqipëria. Është një problem që do të dojë më shumë kohë. Mendoj që duhet të japin kompromisin për rekomandimet e Odirit dhe natyrshëm marrveshja të jetë që problemi i sistemit të trajtohet si çështja tjetër e dytë. Nëse ju, shqiptarët, me politikanët dhe deputetët tuaj, vendosni me shumicë se cilin sistem doni, ajo që mund të bëjmë ne është t'ju vëmë në dukje aspekte teknike të atij sistemi që duhen pasur parasysh. Mendoj se për të do të duhet më shumë kohë, pra do të ishte sfide madhe të përmbyllet deri në fund të vitit. Ekziston një rekomandim shumë i fortë nga Këshilli i Evropës dhe OSBE Odirit që ndryshimi i sistemit të bëhet jo më vonë se sa një vit përpara zgjedhjeve. Pra puna duhet zhvilluar në paralel. Por para se të arrin tek diskutimi mbi sistemin zgjedhor, partit kanë në tryezë disa rekomandime të forta të OSBE Odirit që lidhen me përcaktimin e mekanizmave për shmangjen e presionit ndaj administratës publike, të abuzimit të administratës dhe politizimin e Komisionit Qendror të Zgjedhjeve, ndalimin e kronikave të gatshme të përgatitura nga partit dhe lejimin e gazetarëve për të ndjekur veprimtaritë politike të partive.
hetimin e të gjitha akuzave për abuzime, për shiedhje e shitblerjen e votës, një term që u shtua rekomandimeve pas zgjedhjeve të 2017-s. After the 2017 election, pas zgjedhjeve të 2017-s, pati rreth 400 akuza për blerje vote. Policia dërgoi rreth 100 në prokurori dhe në raportin e fundit të prokurorisë thuhej që 4 hetime vazhdonin. Kjo është shumë pak. Unë e nxit prokurorin të punoj shumë intensivisht për të gjitha shkeljet, qofshin presioni palishëm ndaj zgjedhësve, qofshin shitblerje të votës apo shkelje të tjera. Institucionet përkatëse kanë qenë të presuara dhe të detyruara që të mos ushtrojnë ndjeke penale dhe mos nxjerrin para përgjegjësive të edhe të autorëve të krimeve zgjedhore të provuara. Unë besoj se është shumë e egzageruar. Fenomeni i shitblerjes votës ekziston, ka ekzistuar gjithmonë. Ky fenomen nuk ka asnjë impakt, sidomos në sisteme proporcionale si ky joni, ku ndryshimi i mandateve kërkon shumë vota, kështu që unë mendoj që është i mbivlerësuar nga politike, madje e përdorur gjithmonë si sebeb, siç e përdori Partia Demokratike për të delegitimuar një proces zgjedhor. Reforma zgjedhore dhe ecuria e saj ndodhen përballë një enigme tjetër, pasi opozita e bashkuar ka djegur mandatet dhe insiston në kërkesën e saj për zgjedhjet parakoshme dhe qeveri teknike që çon vendin në zgjedhje. Por zgjedhjet e parakoshme nuk shihen si opsion për zgjidhjen e krizës politike as nga majoranca dhe as nga partitë e opozitës në parlament. Jo, PD-ja është në kurthin e rrugës i ka zgjedhur, pasi PD-ja doli jashtë sistemit, luajti me mjete e jotë sistemit dhe bëri një gabim historik, duke mos marr pjesë në zgjedhje vendore dhe duke dorëzuar mandatet. I know that there is an enormous lot of speculation. Di që ka shumë spekulime për zgjedhjet e parakoshme, por ju keni një kushtetutë dhe sipas kësaj kushtetute, zgjedhjet zhvillohen në vitin 2021. Pra, diçka më shumë se pas një viti e gjysmë. Ka mekanizma në kushtetutën tuaj për zgjedhjet e parakoshme, por ky është një vendim politik, në të cilin unë sigurisht nuk kam zë. A do të arrijë reforma zgjedhore të marrë deri në fund të vitit sipas parashikimeve të OSBE Odirit dhe ambicieve të shumicës qeverise? Disa kushtëzime të partive opozitare në parlament dhe opozitës së bashkuar jashtë parlamentit vendosin sot pikpyetje të mëdha mbi këtë reformë, e cila, nëse do të kryhet, do të jetë e 13-a që prej 29 vitesh në Shqipëri ku janë mbajtur 17 palë zgjedhje. Kritikët thonë se volumi i ndërhyrjeve në legjislacionin zgjedhor tregon se procesi zgjedhore ende ka natyrë eksperimentale me problematikë dhe dukuri negative që cënojnë në vimësi integritetin e tyre. Për Zërin e Amerikës, Mimuza Pisari, Tiranë.